Mos lash zot e pa vllazni, pa motra, pa mi gjellar. Lëmet na që i kemi. Po bote na i problem. Shoku me po rreziku ni, ka vllau në klen, migja në klen. Familja për mu është gjithçka. Mirë, faleminderit. Mirë shumë. Mirë. Përkajt kemë. Prej për guftit. Kush këtë vendë? Në daljet Prishtina, shtë. Daljet Prishtina. Pa. Vjerëm, na jemi histori tjetës, a më në dëmërën si ka qenë jeta për jube? Shumë e mirë. Shumë e mirë. Pa. Jeni familjar, shtë? Familjar, jem. Jena shkollu, kena kry fakultet, jena martu, na ka folë zhë të fmi. Një gjatë. E kena një familje me prën, me vlazni, me mëtra, me gjithë, shumë mirë. Shumë mirë. Qëka e bon që të knatësin familjen e juj? Knatësin familje e bon kër t'jesh i ledh me vlau, me mëtër, me prend, me migjallor, me gjithë. Qëka me ndonë për ato që me migjallor, me mëtër ose me vlau shumë farë pak edhe nuk kanë shumë raportet mire? Unë e vesh një o thëmë më slosh zote pa vlazni, pa mëtëra, pa migjallor. Lëmet na që i kemë. Ata e ku dhe që t'jesh jenë shtylla kresure për ty. Tjetërs. E për ato që thash, prap një përgjigje, për ato që s'jën të lidhë shumë me vla, ka për aty nështë atë fare që hiq nuk shkojnë, nuk hinë. Nuk kam komend për atë punë. Si po që? Jo mirë. Vlau për mu është gjithë shka, migja për mu është gjithë shka, familja për mu është primore, kresurja. Ma përpora me vlau, farefis dhe më thënë, apo me një shok dhe më thënë ti e kishë ndoj diqka, bosh. Po bote na i problem. Shoku me po rreziku ni, ka vlau në klen, migja në klen, se ki janë të ortë familjes. Në krahësuhet vlau migja me një shok. Respekt për shok, po vlohën e migjen t'i ka folë zëhut, e shokën e zëhët vetë. O dhe që shokën rëndë dytë njerë? Normala janë nuk rasuhet. Vlohën, migja, mutra në rëndë porë, shokën në rëndë dytë. Për muë, në ashtë e për tjirë të shokën në rëndë porë, për muë, vlohën, migja, mutra janë në rëndë porë. Nuk që ka hup kjo dashnimës njerëzve? Jo, ka, nuk ka hup. Nuk ka hup. Ka edhe për atyne që nuk jenë të ledhë, për familja për mu është gjithë shka. Sa lu një rol të rëndësishëm familja për juve? Komplet jetën në lu në rol. Komplet jetë është familja. Rëllë e kresur një, të si më stjesh më mirë në familje, ti s'ki asku del, asku shkan, asku. Familja ta japat rrugën kërësure që ti me jetës për pora njetë. Si atën ato këshilla ato që keni marrë për familjes, për prindve tu? Për prindve të mi unë e i ko marrë që me respektue prej familjes mrena që i kinë shpe, e dere sa ma larkë që të rreqë të rejthen, shëqë në ure, familjore, gjitha. Respektën për gjitha. A vëdu që respektën e merë për familjes? Respektën edhe kulturën e merë për familjes. Se familja kërë ti është në shkollë fillore e këqyrë me kënë përshëshnuash, me kënë edhe mënuat pak me ta onë një rrugë që mësë më shëshnu me gjithë kënë. Qa jo kërësurë, ja. Qa da është një mesaj për gjithë prind? Tek që ta, prindëve, prive. Kujdes në ma shumë për fmi. Hargjën e ku ma shumë për fmi. Prindë është taj që fmin e qëtë në rrugë zëvëtët edhe që e qëtë jashpis. Nuk është telefonë edhe veç deluj me shukë. Do të më kujdesë. Më kujdes ma shumë një kurse, një gjallëna, me këtyrë për detyra të shkollës, për
prindja është kryesori që fëmija në të armen ku është. Dërëm, përshëndetje shumë. Gjithat mirat, respekt. Shumë falënderit.